ka dhe mund të ketë në të ardhmen. E për të arritur në këtë pikë synim, ne mi ofruar mbi gjitha për patur një proces. Procesi është i pari i rëndësishëm. Një proces i sinqert, një proces i bazuar në kritere, një proces i bazuar në procedur, është garancia e parë e domosdoshme në një produkt ashtu si shqiptarët e duan. Presidenti, qytetari i parë, që simbolizon unitetin e popullit. E për këtë arsye, si besoj tashmë do jeni ndjeni, po apo ju me dije, ja kam përcjell qëndrimin zyrtar të Partisë Demokratike, të grupit parlamentar, po përfaqësuesve të majorancës, përfaqësuese edhe të grupeve të tjera parlamentare, dhe shohim të udhës që pikë së pari në këtë proces do duhet që tjetë i tillë që as për aparencë të mos perceptohet si loj apo si fars. E kushtetuta e ka fare qartë. Në tre raundet e para, përcaktohet që presidenti i Republikës zgjidhet me 84 vota, do të thotë një pjesëmarrje substanciale opozitës. E kjo është e para. E dyta, e përsërisë dhe përsërisë gjithmonë, nuk e ka majoranca legitimitetit për të zgjedhur ajo e vetme presidentin e Republikës as për të bërë lojra, as për të bërë farse. Sepse spaku tre deputet janë ata të cilët janë lindur, janë gjeneruar nga një individ i cili të deklaruar si non grata. Pra këtu për personazhin politik të ndoshi. Dy të tjerë janë të tillë, janë gjeneruar nga fenomeni i grabitjes votës, përcaktuar nga Osobe Odiri, përcaktuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit, bëhet fjalë për dy deputetët i referohen personazhit dikur politik aq i frakipit. Dy të tjerë sot nuk ndodhen më në selin e kryesisat të parlamentit, i janë mbashekurave. E pra, për gjitha këto arsyet, nuk ka legitimitet majoranca për ta zgjedhur e vetme, as për të bërë lojra apo farsa e dirama. Për këtë arsyet të mbaroj, zonjë të mbaroj, këtu jam, do të ja përgjigje gjithave, pa bërë pyetje juve. E pra, në këtë aspekt, është e kuptueshme për këdo, që e drejta për të propozuar, spaku i takon opozitës. Përfaqësojnë gjysmën e shqiptarëve që na kanë votuar në 25 prill. Shtetuta nuk e për këtë arsye, për këtë arsye takon opozitës. Durim me qetësi. Për këtë arsye ne kemi propozuar, siç është e udhës, kritere. Kritere, sepse kemi një detyrim, më së pari jo me spalve politike, ndryshe do ishte një personazh politik që buronte nga kulisat e errta të parlamentit. Nuk e duam këtë. S'duhet të jetë kështu. Duhet të jetë një president i cili të dalë, të gjenerohet në sy të publikut, në sy të shqiptarëve. Për këtë arsye është e logjikshme për këdo që të përcaktohen ca kritere, dhe ju kriteret i dini. Spaku një nga kriteret, besoj është i qartë për këdo, është thënë në zotë lart, do duhet të jetë një president i cili të jetë antikomunist. Mund të shpjegoni, lutem, çfarë do të thënë antikomunist? Ja ta përfundoj pyetjen, për sa kohë që nuk janë hapur të gjitha dosjet e erë sigurimit të shtetit. Do ta them, pa merak. Do ta them, do ta lexoj më mirë. Do është më udhës. Faleminderit që më bëtë pyetje, sepse ndoshta edhe se kam pasur mundësi, po po e lexoj me qetësinë më të madhe. Çfarë do thotë një president antikomunist? Shumë interesante, është nga temat të cilat mua më vërtet e kam nga më përzemër. Kandidati presidenti i Republikës nuk duhet të ketë qëndër të mos jetë bashkëpunëtor, informator, agent i ndonjë shërbimi sekret periudhën 44-91, mos ketë qenë antar, kandidat i byrosë politike, antar i komitetit qendror të Partisë Punës, antar i presidiumit, prokuror i përgjithshëm, kryetar i hetuesisë përgjithshme, prokuror gjyqtar në dosjet politike. E me radhë, do ta merrni, do ta lexoni, do ta studioni. Dëshmit për angazhimin dhe për kushtimin e tij për zhdukjen dhe çrrënjosjen e komunizmit përbëjnë avantazh. Do thot, janë të gjitha standarde ligjore tashmë, por politike të Partisë Demokratike. E veç kësaj, e udhës është që në bazë të këtyre kritereve që shërbejnë, janë edhe vlerat kryesore, po themi të Partisë Demokratike, ne të qëndrojmë fort. Dhe kjo është njëra anë, e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Po, me që jemi këtu, është vendosur një lloj kriteri nga pjesa e grupit parlamentar për mos aktivizimin po themi në 5 vitet e fundit politik. Megjithatë, siç është bërë ditur nga ne, paktën ky kriter nuk është i shkruar në gur. Ne, siç besoj dini tashmë, këtë
qëndrim tonin ja ofrojmë grupeve tjera parlamentare, sidomos atyre të opozitës, dhe me kënaqësi mund t'ju them faktin që me konsultimet që kanë pasur qoftë me zonjën Doda, qoftë me zotin Mediu, kanë qëndruar fort pikërisht te çështja e kritereve, te çështja e antikomunizmit, kanë opinionet dhe këndvështrimet e tyre lidhur me aktivizimin aktual politik. Sigurisht jemi të hapur t'i diskutojmë, për ç'është më e rëndësishme është tjetra. Procesi, procedura. Procedura është ajo e cila garanton respektimin dhe realizimin konkret të këtyre kritereve. Ne kemi qëndrimin që opozita do duhet të propozoj, si pas një mekanizmi tashme të bërë publik. E për këtë arsye, do arrim jo thjesht dhe vetëm një proces real, një proces jo fars, një proces i cilit mos se shëndroj, si shta kolegja ime, a që ka para disa ditësh, buzkuq të majorancës, jo, s'do ta keni kur rastin, nuk do t'ja bëjmë këtë shqiptarëve për këtë të jeni të sigur. Pres e fundit, pres, pres, publikisht, nga përfaqësuesit e majorancës, të kenë qëndrimin e tyre. Ja pra, kjo është qasja jonë për procesin. E nuk kemi të ngurtësuar. E kemi në bazë, në bazë, të lutem, të lutem, në bazë, në bazë të qëndrimit tonë politik, presim reagimin e tyre. Dhe në bazë të reagimit tyre, do të kemi publikisht edhe njëherë, publikisht, përsëri një reagim tonë. Pyetja tani më radh. E sjeroj. E sjeroj. Sepse ta sjeroj. Lutem, të hënë, me shansa ka shumë bisedime pos ka kandidat. Si do të zgjidhet? Sepse u thash, e udhës është të krijojmë një proces. Të krijojmë një proces në sy të publikut. Edhe një herë, ne nuk jemi për të pasur proces në dhoma të errta. Ka pasur e shkuara politike këtij vendi, procese në dhoma të errta, të cilat fatkeqësisht nuk kanë rezultuara të mira për shqiptarët. Gjithçka në sytë e publikut, faleminderit që bëni pjesë e këtij procesi. Faleminderit që bëni pjesë e këtij procesi, keni dhe ju pjesën tuaj të rëndësishme për t'u përçuar shqiptarëve qëndrimin ton. E pra, të marrni një qëndrim. Pranojnë apo jo? Nuk janë kushte. Edhe një herë. E kam më të udhës dhe e shoh më të hishme dhe më të ndershme. E kuptova. Jo. Të jemi sinqert. E kam detyrimin ndaj shqiptarëve. E kemi detyrimin ndaj shqiptarëve. Presidenti është i shqiptarëve, jo i partive politike, jo i deputetëve, jo i dhomave të errta. Binduni dhe fiksoni për këtë gjë. Këto janë më të rëndësishme për ne. Nëse këto realizohen, absolutisht po që do të jetë një zgjidhje. Ne kemi bërë publike qëndrimet tona. Kushdo ka pasur të drejtën, mundësinë edhe teksa kalon këtu para jush, që të japë qëndrimin e vetë mbi këto qëndrimet tona, kritere dhe procedurë. Sepse nuk do të ishte e udhës. Besomni, nuk do të ishte e udhës që të vrapojmë mbas emrave pa vendosur ca kritere të cilat profilizojnë atë që do duhet të jetë figura, silueta e presidentit. E udhës, e logjikshme, e ndershme për këdo. Kështu e kemi menduar, ju thash, ne kemi detyrimin dhe duhet ta kenë të gjitha palët në fakt, do duhet ta kenë ndaj shqiptarëve. Derisa të ketë një përgjigje për këtë, nuk e di se si mund të ecë. Zotë Eliber, me qëfar të agri negocion ju, kur Partia Demokratike ka mandatuar Erd Bylybashin dhe Luciano Boçin për presidentin, dhe ju keni arritur të merrni vetëm 21 deputet dhe vazhdoni të insistoni që jeni në emër të Partisë Demokratike. Besoj, Ambrozia, kjo është një çështje që është tek kaluar. Të dy kolegët që ju e thatë janë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Grupi parlamentar është mbledhur disa herë, gjithkusht ka pasur mundësinë për të shprehur opinionin e vet. Kjo është çështje e tej kaluar tashmë. Unë përcjell. Por ju nga jeni mandatuar? Kjo është pyetja ime. Kjo është histori, e kemi thënë shumë kohë më parë. Tashmë jemi në një çështje të rëndësishme, solemne. Pastaj për çështje të tilla besoj që gjithçka është e zauruar. Zotë Eliber, po ju thoni që majoranca se ka legitimitetin, ju nga e keni legitimitetin kur nuk një pjesë e grupit të. Edhe një herë Ambrozia të bin. Nuk e kam unë. Nuk flas në titull personal.
flas në emër të të gjithë atyre deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë shprehur opinionin e tyre në grupin parlamentar. Por nuk janë shumë mjet e grupit. Zotëri Bejë, meqense keni 21 debate që u përfundon disa herë proces fars, është duke u bërë një proces fars zgjedhja e presidentit. Ky është konstatimi juaj që është pyetje. A, është pyetje që përmendon disa herë se për një proces fars nuk jemi. Është duke u bërë një proces fars. Nuk mund të jetë proces fars nëse ja flasim shqiptarëve. Ata që na gjykojnë janë shqiptarë. Sfida jonë është me ta. Për çdo aksion politik, aksion opozitarin tonin në këtë rast. Sigurisht dhe për këtë çështje të rëndësishme është kjo në gjithë. Dhe për këtë arsye ka një rrugëzidhje. Cila është rrugëzidhje? Të jemi transparent me shqiptarët. Fatkeqësisht do të ishte mirë në fakt që ta zinin vetë shqiptarët, po kjo është kushtetuta për te këtyre nevojave dhe ekzigjencave tona. Për këtë arsye, do duhet t'ja shërbejmë shqiptarëve. Pra populli duhet ta dëgjoj, zëri popullit, vox populli është ai i cili do të dëgjoj. E thash edhe një herë, u thash edhe një herë, pres përgjigje publike të gjithë majorancës dhe grupeve tjera parlamentare lidhur me këtë çështje. Faleminderit, gjithë të mirat.